Ngjarja më e madhe e vitit në botën e elektronikës, panairi pajisjeve elektronike për konsumatorët u zhvillua në Las Vegas në fillim të muajit janar. Mbi 2000 kompani morën pjesë në këtë panair. Për shkak të koronavirusit, kompanisë si Microsoft, Google, Facebook, Twitter, Lenovo dhe General Motors vendosën të mos merrnin pjesë. Vendin e tyre e zunë kompani më të vogla. Këtë vit një vëmendje të madhe mori kompania e quajtur Zero G, e cila ju mundson njerëzve të provojnë mungesën e gravitetit. Një avion Boeing i modifikuar fluturon rreth 6 km mbi tokë, duke lejuar që pasagjerët e tij të provojnë mungesën e gravitetit brenda kabinës. Interesi prej vitesh është i lartë për inteligjencën artificiale, veçanërisht në industrinë e automjeteve. Ne këtu kemi BMW-n, kemi Amazon, kemi kompani të reja, si një kompani e quajtur Too Simple, e cila po krijon kamion mallrash pa shofer. Një numër kompanish në këtë panajir prezentuan disa risi që e bëjnë më të thjesht jetën e përditshme të njerëzve dhe i ndihmon ata të qëndrojnë të shëndetshëm. Natyrisht që telemjekësia ka qenë një fushë në rritje të jashtëzakonshme, veçanërisht në dy vitet e fundit të pandemisë. Janë krijuar disa pajisje që njerëzit veshin dhe i lejojnë ata të monitorojnë më mirë shëndetin e tyre. Kompania Inspire Bionics, për shembull, prodhon protezat të teknologjisë lartë. Disa nga kompanitë vogla në këtë panajir këtë vit ofruan zgjedhje të teknologjisë lartë për problemet mjedisore. IFA, një kompani ukrainase, vitet e fundit ka prodhuar furza dhëmbësh, një përdorimshme prej letre, të cilat janë 100% të riciklueshme. Ne prodhojmë produkte që janë miqësore me mjedisin. Produktet tona të para ishin një furzë dhëmbësh 100% e riciklueshme. Tu në panajir ne duam të takojmë klientë rinj, të takojmë gazetar dhe të sigurohemi që puna jonë të njihet në të gjithë botën. Neverdark është një kompani që u krijon mundësi njerëzve të vendosin në shtëpitë e tyre një oxhak inteligjent. Nga ky lloj oxhaku inteligjent nuk del tym, por flakët e zjarrit janë të vërteta. Ne kemi ardhur në Las Vegas për të prezantuar produktin tonë, një oxhak që mund të instalohet brenda apartamenteve. Jemi pak nanth, por jemi gati të ndezim zjarrin dhe të prezantojmë të pajisjen në Amerikë. Zakonisht, mbi 170.000 pjesëmarrës marrin pjesë në këtë panajir, por këtë vit, për shkak të pandemisë, kjo shifër ul në 40.000. Por ndërsa numri pjesëmarrësve ishte i vogël, idetë në këtë panajir, si gjithmonë, janë të mëdha.